versuchen. Kjo është 105 vjeçarja Elisabeth Stoiber-Sand, që shkon për të vaksinuar në Köln të Gjermanisë. Es ist eine sehr sehr gute Sache. Është gjë shumë e mirë dhe uroj, edhe pse jam e moshuar, që shumë njerëz ta bëjnë atë, thot zonja Stoiber-Sand. Das machen. Shumë njerëz kërkojnë të vaksinohen, por në Bashkimin Evropian ka mungesa furnizimi. Fillimi ngadalë po shkakton dhimbje politike për BE-n. Deri në javën e parë të shkurtit, Bashkimi Evropian kishte shpërndar dozat e para vetëm për më pak se 4% të popullsisë, krahasuar me 11% në Shtetet e Bashkuara dhe 17% në Britani. Ju mund të thoni se Komisioni Evropian nuk i bëri si duhet negociatat e kontratave me kompanitë farmaceutike krahasuar me Britaninë dhe Amerikën, por kur bëhet fjalë për miratimin, ky ishte një vendim i vetëdijshëm. Ata e dinin se gjërat do të lëviznin ngadalë. Ka patur edhe probleme të tjera të shpërndarjes nga ana e kompanive të ndryshme. Brukseli ka vendosur kontrole eksporti në mënyrë që kompanitë që prodhojnë vaksina në Evropë të përmbushin kontratat me BE-n para se t'i dërgojnë jashtë. Duke folur me ligjvënësit të mërkurën, presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, pranoi se ishin bërë gabime. Ne u treguam të vonuar për autorizimet, treguam optimizëm të tepruar kur bëhe fjalë për prodhimin masiv dhe ndoshta siguri të tepruar se ajo që porositëm do të dorëzohej në kohë, tha zonja von der Leyen. Megjithatë, ajo i doli në mbrojtje strategjisë së Bashkimit Evropian. Ishte gjëja e dur që ne si evropianë porositëm vaksinën kolektivisht. As mund ta imagjinoj që lojtarët e mëdhenj, vendet e mëdha anëtare të porositnin të parët dhe të tjerët të kishin mbetur duar bosh. Çfarë mesazhi do të kishte dhënë kjo për tregun tonë evropian dhe unitetin e Evropës? Për vendet më të vogla anëtare, prokurimi përbashkët ka funksionuar, thot profesor Bevington. Nëse vendet do të fillonin të ziheshin se kushti merrte vaksinat i pari, disa shtete anëtare do të kishin përfunduar me shumë vaksina, ndërsa të tjerët pa asnjë dozë. Kjo do të kishte sjellë shumë konflikte brenda Bashkimit Evropian, thot profesor Bevington. Konflikti mund të jetë shmangur, por kritikat ndaj Komisionit Evropian po bëhen më të forta. Kërcënimi BE-s për të bllokuar eksportet e vaksinave për në Irlandën e Veriut u prit me kritika nga Londra dhe Dublini. Ndërkohë ka patur edhe një krizë tjetër. Shefi i politikës së jashtme të bllokut, Josep Borrell, është kritikuar për vizitën e tij në Moskë fundjavën e kaluar, e cila u ndërmorë me gjithë këshillën e shumë zyrtarëve të Bashkimit Evropian. Ndërsa zoti Borrell dhe homologu i tij rus, Sergei Lavrov, po fillonin një konferencë shtypi në Moskë, Rusia dëboj 3 diplomatë evropian. Ky hap u pa gjërësisht si një përpjekje për të poshtëruar BE-n për mbështetjen e saj ndaj udhëheqjes të burgosur të opozitës Aleksej Navalni. Zoti Borrell u kritikua ashpër kur u përball me ligjvënësit evropian këtë javë. Ju vendosët të shkoni atje dhe ratë në kurthin e përgatitur me kujdes nga Sergei Lavrovi, tha Anna Fotiga, antare polake e parlamentit. Analistët thonë se këto polemika brenda BE-s ka të ngjarë të shuhen nëse programi i vaksinimit ecën me shpejtësi, por çdo vonesë më të tejshme mund të shkaktojë dëme që nuk riparohen lehtë në sytë e qytetarëve të bllokut.